Duke cilësuar një zgjidhje të vështirë, por për vullnetit të qytetarëve, kryeministri Edi Rama ka përshëndetur krijimin e koalicionit të ri qeverisës në Kosovë. Në një prononcim për mediat, kreu i qeverisë deklaroi se vendimi PDK dhe LDK-s solli zgjidhjen e një ngërçi disa mujor. Sipas tij, Shqipëria do të jetë gjithmonë në krah të Kosovës për të vijuar projektet e përbashkëta. Koha e re e rajonit kërkon nga Kosova marrë në një roli edhe më aktiv për forcimin e paqes, dialogut dhe bashkëpunimit rajonal. Kosova do të nevojitet në muajt dhe vitet në vijim nga një rani një shumicë e re, e fort dhe e aftë për të përballuar sfidat dhe marrë vendimet e duhura sa do të vështira qofshin, por nga tjetër një opozit që imponohet me forcën e argumentave dhe me sensin e dialogut dhe mirëkuptimit kombëtar përballë sfidave kaq themelore të shtetit të ri të Kosovës. Republika e Shqipërisë do të jetë gjithmonë në krah dhe në mbështetje të Republikës së Kosovës, ndërkohë që qeveria e Shqipërisë mezi pret të filloi punën e përbashkët me qeverinë e re të Kosovës. Qendrimi i Tiranës zyrtare vjen pasi në Kosovë mori fund kriza politike disa mujore, e cila mbante pengë edhe krijimin e institucioneve të reja.